Miqtë e hapësirës Aktualitet, do t'jemi së bashku për rreth 30 minuta me kryetarin e Partisë Balli Kombëtar Demokrat, njëkohësisht drejtor i Institutit të Ndërtimit, zotin Artur Roshi. Kënaqësi dhe faleminderit që pranovat ftesën. Faleminderit juve. Debati politik është fokusuar kryesisht në kodin elektoral. Sigurisht dhe forca juaj politike ka dhe interesin për të përfaqësuar dhe për të dëgjuar mbi kërkesat që ju keni. Si e keni parë këtë nisje politike të partive kryesisht dhe a jeni të përfaqësuar në këtë tryezë? Sigurisht, gjithë opinioni publik është ndjeni se partitë kanë filluar të organizojnë një tryezë, por kryesisht partitë parlamentare dhe dy partitë e mëdha. Do të thotë që është një proces që udhëhiqet nga dy partitë e mëdha, pavarësisht nga sensi pozitiv i ndërkombëtarëve, i turësisë tyre për të përfshirë gjithë partitë e vogla. Ende nuk kemi parë ndonjë gjë konkrete që të merren parasysh kërkesat tona. Sigurisht është fillimi, por duke patur parasysh praktikat e marrëveshjeve të dy partive të mëdha, dakordsitë e tyre relativisht janë me pasoja për partitë e vogla dhe për mbar demokracinë në Shqipëri. Kështu që në këtë sens jam pak skeptik se do të merren tërësisht në konsiderat gjitha propozimet tona. Konkretisht, Partia Balli Kombëtar Demokrat ka patur disa propozime, do të thoshja 4 propozime kryesore që i quajmë thelbësore, që duhen marrë parasysh jo thjesht për të përfshirë interesat e partisë sonë apo disa partive tjera të vogla, por për të vendosur një standard të ri të demokracisë shqiptare. Së pari do ta filloja me çështjen kryesore të kodit që është pika e mosbesimit të gjithë klasës politike, është faza e numërimit të tyre. Numërimi i votave, ne jemi që në këtë proces numërimi të ketë sa më pak element njerëzor, që do të thotë jemi për një numërim elektronik. Së dyti, kemi problem me financimin e partive politike, nuk është një financim do të thosha unë konsekuent me votat që marrin partitë politike, por edhe me përgjegjësitë që kemi gjithë klasa politike përballë taksapaguesve shqiptar. Se përderisa janë paratë e buxhetit shtetit që vinë nga taksapaguesi shqiptar, ato nuk kanë përse nuk ndahen në mënyrë proporcionale sipas votave të çdo partie. Dhe konkretisht proporcionalisht kjo, nëse unë marr një vot, unë dua 1 lek. Nëse unë marr 2 vota, kjo është me pak fjalë. Tjetër gjë, kush është koha televizive. Koha televizive, sidomos për televizionet kombëtare, është shumë e rëndësishme për çdo parti politike. Unë do të thosha që është detyrimi moral, ligjor, demokratik që të paktën në televizionet kombëtare koha për çdo parti politike në bazë të peshë saj politike duhet të jetë ose duhen të jenë të përfshira në mënyrë kështu të barabartë apo të baraspeshuar. Tjetër gjë dhe më e rëndësishme është korrektimi kombëtar që ne kërkojmë. Çdo të thotë kjo. Do të thotë që ashtu siç kundër rekomandojnë ndërkombëtarët që mos fusim duart te kushtetuta sa herë që klasa politike shqiptare ka probleme dhe ka mosmarrveshje, ne duhet të nxjerrim konkluzione një herë për gjithmonë. Nuk futen duart në kushtetutë sa herë ka probleme. Sepse problemet vinë nga vetë ne dhe vinë në mënyrë subjektive dhe nga interesa të caktuara dhe jo nga interesa publike dhe interesa që lidhen drejt për drejt me shqiptarët dhe ndoshta edhe me çështjet kombëtare. Kështu që në këtë kontekst do thoshja kodi zgjedhor duhet të ndërrojë formulën e tij. Tjetër problem, besoj shqetësues i kodit është edhe pragu ose limiti i fundëm i futjes në parlament. Partia Balli Kombëtar Demokrat e mendon si jo të drejtë, jo demokratike, vendosjen e një pragu elektoral për momentin e brisht që po kalon demokracia shqiptare. Ne ende mas 20 viteve duam monitorimin e ndërkombëtarëve. Pra,
klasa politike nuk bie dakord për problemet themelore, siç është integrimi i Shqipërisë, që do të thotë janë problemet themelore të kombit dhe të gjithë shqiptarëve. Përderisa nuk gjenden pika bashkimi në këto pika kyçe dhe të rëndësisë të një rëndësie të veçantë, atëherë do të thotë që klasa politike shqiptare është ende e paaft për të gjetur rrugën e komunikimit midis vetes tyre. Kështu që në këtë sens do të veçoja që pragu duhet të jetë zero, nuk duhet të ketë prag, sepse kjo nuk është edhe drejt në një farë mënyrë. Deri dje, për shembull, para viteve 90 ne kemi patur një monoparti dhe me ligj kanë qenë të nxjerra jashtë gjitha partitë, pra nuk ka qenë lejuar pluralizmi. Vim mas viteve 90 që është i lejuar pluralizmi, por nuk është mbi baza reale demokratike. Nëse vendosim një prag, nuk ka askush të drejtë të mohojë asnjë parti politike që fut një deputet në parlament. Pse duhet fusi o 3 deputet o asnjë? Pra kush është ajo parti që ka të drejtë të marrë, pse merr 100 vota më shumë se sa një parti tjetër, të marrë 3 deputet plus, me fjalë në mënyrë të padrejtë. Kështu do të thosha, kjo është tetë e padrejtë dhe jo racionale. Kështu që duhet patur parasysh edhe kjo pikë shumë e rëndësishme për kodin zgjedhor. Përmendët të gjitha këta pikat të detyrueshme dhe të nevojshme sa i përket edhe reformës së sistemit zgjedhor. Besoni që me plotësimin e të gjitha këtyre do merrte fund kontestimi i zgjedhjeve pas përfundimit të një procesi zgjedhor. Pra jemi mësuar në 20 vite që gjithmonë pas zgjedhjeve është aksioni më i rëndësishëm dhe më problematik i kundërshtisë së rezultatit të zgjedhjeve nga disa forca. Po, besoj që gjitha këto që them janë pikat e bashkimit për gjitha partitë politike, sepse deri më sot nuk është dëgjuar zëri i partive të vogla. Do thotë është anashkaluar, po themi ne, sepse gjithë partitë e vogla gati përbëjnë mbi 20% të elektoratit shqiptar, dhe do thotë që është devijuar, kemi patur një mendim ose një dakordsi të devijuar nga vullneti i popullit. Dhe në këtë kontekst, me fjalë, unë mendoj se ne përçojmë në një farë mënyrë, në mënyrë korrekte opinionin gjithëpërfshirës shqiptar, por edhe të politikës, dhe kam bindjen që nëse këto gjëra merren parasysh, do të jetë mosbesimi do të jetë zero, pra do të ketë mirëbesim nga gjitha palët. E qartë. Konstitucionalistët janë shprehur për herë të parë për ndërhyrjen në mandatin e kryetarëve të partive. Pra, kërkohet që të vendoset me ligj që kryetarët e partive të votë besohen për X mandate, 2 mandate, me sa jam unë në dieni. E para e mbështesi dhe si u duket si nismë? Unë në frym bie dakord me idenë e disa konstitucionalistëve shqiptarë që kanë hedhur idera së fundmi dhe kanë ardhur në ndihmë klasë politike, do të thosha, sepse është një mendim i specializuar dhe specifik për Shqipërinë. Nuk ka praktika të tilla në vendet demokratike europiane, por besoj se për vendin tonë ndoshta gjërat për shkak të së shkuarës ndoshta nuk janë çliruar mendjet tona dhe të gjithë shqiptarëve, por në tërësi edhe të politikës shqiptare nga paradigmat e së shkuarës, edhe besoj që saksionimi ligj do të detyronte për një demokraci ose për një standard të ri demokratik. Kështu që e vlerësoj si ide, por konkretisht unë jam për atë që kush humbet duhet largohet, duhet japi dorëheqje. Sa është demokratike kjo ta vendos, ta saksionosh në ligje, ku ta di unë këtë, kjo pasaj u përket profesionistët, dhe përderisa thonë konstitucionalistët, ne nuk kemi normalisht në një objeksion tjetër për ta konkuruar këtë objeksion të tyre. Kështu që në frym jam dakord me, dhe besoj që për politikën shqiptare është e nevojshme. Pra, ne ende nuk jemi larguar nga mundësitë e shkuarës, nga ndalesat, nga moset, nga vetë ndërgjegjësimi, ende nuk ka ardhur në shkallën e duhur demokratike që çdo kush të mos ta shohë politikën shqiptare si një produkt për shoqërinë shqiptare, dhe jo si një produkt për një klasë caktuar apo
për një parti politike, apo ndoshta edhe më keq edhe për çështje personale. Në gjykimin tuaj, sa hapësira kanë të rinjt që duan të futen në politikë? Po do thosha që gjitha partitë politike në një mënyrë apo në një tjetër janë të interesuar që të thithin elemente të ri dhe kryesisht të rinj me energji dhe me mendësi të reja, jo për faktin e thjesht që këto njerëz do sjellin ide që nuk ekzistojnë sot në tregun politik shqiptar, por kjo vjen në mënyrë të natyrshme. Publiku pret energji dhe mendësi të reja, qoftë edhe imazh të ri në politikë, dhe për këtë shkak klasa politike shqiptare është detyruar që të adoptojë dhe të hapi dyert për shumë intelektual të rinj për të futur radhët e tyre. Në këtë kontekst do thosha që nuk besoj se mungon në një frym penguese për të rinjt. Fryma penguese ekziston në leadershipet e kryesisht të partive politike, por jo në atë mas besoj sa që të pengoj, sepse vetë këtyre ju intereson që të ndryshojnë imazhin dhe të sjellin imazh të ri para njerëzve, para shqiptarëve, me qëllim që votat e tyre të rrjedhin në mënyrë të natyrshme dhe nga brezi i ri në drejtim të këtyre partive politike. Në gjykimin tuaj, çfarë ka lënë Shqipërinë mbrapa drejt antarësimit të plot në Bashkimin Evropian? Po, gjërat janë konkrete, do të thoshe që inerte është opozita që po tregohet. Së fundmi opozita vendosi disa kushte për 12 standardet e vendosur nga Bashkimi Evropian kur Shqipëria të fitonte statusin e vendit kandidat. U vërtetuan se këto kushte ishin kushte të pabaza, se sot që flasim kemi një lloj dakordësie midis dy partive të mëdha politike, por kjo fal presionit të ndërkombëtarëve. Gjë që do të thotë se përderisa opozita nuk i qëndron me konsekuencë kushteve të saj, do të thotë se ato kanë qenë pretekste, nuk kanë qenë kushte, kanë qenë do thosha unë parandalesa për të fituar kapital politik dhe mbështetës ke njerëzit e tyre, por është një mendësi e gabuar që duhet larguar një orë para çdo politikan nga mendësira të tilla. Mënyrat të menduarit na kanë larguar në tërësi gjithë skenën politike shqiptare, kanë larguar nga Bashkimi Evropian, pavarësisht nga fryma, nga këmbgulja e mazhorancës, dhe kryesisht nuk mund të lë pa përmendur edhe produktin e Partisë Ballëkombëtare Demokratike, një parti konservatore, moderne, europiane, që ka dhënë atë kontributin e saj modest, pra sa ka patur hapësira brenda qeverisjes, idetë e saj që këmbguljen e saj në publik për të integruar në Bashkimin Evropian, që gjithë klasa politike të bjerë në një emërues së përbashkët në interes shqiptarëve dhe gjithë kombit shqiptar. Pra në pika konkrete, nëse do t'i referoheshim, çfarë duhet bërë për të mos humbur për të tretën herë statusin kandidat në 2012? Unë besoj se në këtë momente ne përqasemi më shumë me marrjen e statusit, duke parë edhe referimet e parlamentarëve europian të fundit. Besoj që ka një lloj fryme pozitive dhe është një lloj ecjeve në këtë drejtim. Mendoj se brenda 6 muajve të vitit që vjen është shansi i fundit për ta marrë këtë status, dhe unë besoj që do ta marrim, sepse kjo për vetë faktin e natyrshëm, sepse të dy palët janë të interesuara për momentin, sepse afrojnë zgjedhjet e vitit 2013, pra jemi gati një vit e 7-8 muaj, do të thotë që jemi pothuajse në periudhë zgjedhore, dhe opozita si duhet për treguar që po jep kontribut për Bashkimin Evropian, për të integruar Bashkimin Evropian, sepse është afër zgjedhje, pra tregoj që un jam për Bashkimin Evropian. Ndërsa mazhoranca ka qenë e tillë dhe është konsekuente, nuk ka pse të mos jetë e tillë. Kështu që, por vetëm nga opozita ka ndryshuar kaja vetëm nga mënyra se si e shikon. Pra e shikon interes të zgjedhjeve që vijnë. Po pavarësisht nga
ky këndvështrim që e shikon, unë do thosha që kjo do të jetë produktive për shqiptarët, pavarësisht nga interesi politik që opozita mendon se i përqaset vetëm asaj. 2 ditë më parë ish kryeministër, ish lider i Partisë Socialiste, zoti Fatos Nana, shpreu dëshirën e tij për të qenë kreu i shtetit, pra për të zënë postin e presidentit të ardhshëm. E para e mbështesni një kandidaturë të tillë? Së pari, ne jemi në pjesë e majorancës, por nuk jemi determinues në vendimarrjet, sepse nuk kemi vot drejt për drejt në parlament dhe ndoshta kjo do të na bënte që nëse do të kishim vot në parlament do të dilte më në pa me fjalë mendimi ose qëndrimi jon politik. Megjithatë, unë do të thoshe që e djatha në përgjithësi ka pola resurse, kapacitete për të ofruar për presidentin e Republikës dhe nuk ka përset, sepse së pari njërë duhet parë se kush është produkti i ardhjes apo i risjelljes në politik të një njeriu që është larguar nga politika. Nuk kam asnjë gjë për sa i përket personit zotit Nano, por mendoj se nuk është se do të sjellë ndonjë gjë të re ato çfarë ka patur apo çfarë ka një politikan në politik i sjell dhe ka mundësi të sjell brenda 8 viteve, 12 viteve apo madje edhe më shumë viteve që këto kanë qenë politik. Kështu do të thoshja është radha e një brezi të ri dhe është momenti që politika shqiptare të startojë me një fytyrë të re presidenciale gjithëpërfshirëse, pavarësisht se mosha e zotit Nano përkon me të qenë të moshë të tretë për të qenë president, sepse mund të jetë mbi palët jashtë interesave personale tjera, por unë do të thosh që ka dhe figura të tjera politike nga djatha që e plotësojnë më së miri këtë dhe për vetë bindjen që unë kam që e djatha është më afër interesave të shqiptarëve, është më afër kombit, është më afër tregut dhe kjo është shumë e rëndësishme dhe shumë determinuese për një kryetar shteti. Drejtoni një parti politike me nuanca nacionaliste. Pyetja lidhet me regjistrimin e popullsisë, pra censusin. E para qëndrimin zyrtar mbi këtë dhe si a gjikoni të vlefshëm këtë lloj regjistrimi që ka përfunduar? Nuk kemi pse të jemi kundër regjistrimit popullsive, pavarësisht nga lëvizja e minoriteteve. Jemi për respektimin e tyre. Qeveria ka gjitha atributet për ta kryer me sukses. Do të thoshja që të gjitha ka edhe parti politike që shprehen, kanë rezerva ose kanë patur rezerva në raport me regjistrimin e popullsisë, por do të thoshja që vetë thjesht ai formulari është shumë demokratik. Nëse thua që të mos regjistrohet për këtë arsye nuk ke argument, përse ta kundërshtosh? Dhe në këtë kontekst edhe Komsin, kur përderisa te formulari është me vullnet të lirë, atëherë nuk kam logjik që të them të mos plotësohet formulari sepse kështu është. Unë nuk kam se paragjykoj askënd, asnjë shqiptar. Pra, çdo njeri është i përgjegjshëm për të deklaruar komsinë e tij dhe shtetësinë e tij. Ato që gabojnë, sigurisht që edhe në ligj janë parashikuar gjoba të tilla të ndryshme ku ta diun, por shteti është ai që gjendjet civile janë ato pastaj që marrin masat e duhura dhe prokuroria, gjithë sistemi shtetëror është ai që në bazë të deklarimit të rrem, sepse deklarimi i rrem do thotë është falsifikim. Të falsifikosh origjinën tënde, para njëherë që është denigrim dhe është një gjë jo morale, është një gjë tejet e ulët, por karshi kësaj unë do thoshja që në tërësi sistemi i drejtësisë shqiptare duhet të reagojë me qetësi në momentin e duhur dhe të marrë masat e duhura kundrejt falsifikimeve nëse bëhen. Kështu që nuk kemi pse të jemi kundër regjistrimit, nëse hallkat e shtetit respektojnë çdo kush atë që i takon. Dhe së fundi një pyetje mbi pozicionin si drejtori i Institutit të Ndërtimit. Cilat janë detyrat dhe përgjegjësitë që ky institucion mbulon në tregun shqiptar? Ne këtu kemi disa drejtori që
çdo kush kryen në mënyrë të harmonizuar dhe po i marrë me radhë. Departamenti i Oponencave kryen kontrollet e projekteve mbi €1 milion dhe kryesisht të qëndrueshmërisë tyre, anën konstruktive të çdo objekti, qoftë kjo koncesionare pra hidrocentrale të Hecet, qoftë godin sociale apo kulturore apo banimi, qofshin rrugë, kanalizime, ujësielse, gjitha këto në gjithë territorin e Shqipërisë. Bëhet një punë e kualifikuar nga njerëz që kanë treguar vitalitet teknik të kualifikuar, që bashkëpunojnë me Institutin e Ndërtimit, duke mos qenë edhe të brendshëm në Institutin e Ndërtimit, sepse Instituti i Ndërtimit është një njësi që ka personalitete teknike, por veç kësaj është edhe njësi menaxhuese e personaliteteve teknike të jashtme që e operojnë në fushën e ndërtimit. Pra, operimin me këto personalitete ja njeh ligji i Institutit të Ndërtimit. Kështu që bashkëpunimi me çdo personalitet ka ekziston dhe do të ekzistojë në frymën e drejtimit të Institutit të Ndërtimit. Mendoj se çdo njeri e gjen veten ke puna cilësore që bëhet në kontrollin e projekteve të çdo kompanie ndërtimi, qoftë private apo qofshin investime shtetërore. Mendoj se puna jonë konvergon me logjikën e çdo qytetari shqiptar me rritjen e cilësisë së këtyre projekteve. Ajo që kemi dashur ne ose tentuar të sjellim për sa i përket fushës projektimit janë eurokodet. Pra, ne kemi ngritur zërin në mënyrë permanente pranë institucionit tonë, pavarësisht se në tërësi, ashtu siç është gjithë shoqëria shqiptare, edhe situata e ndërtimit është në një fazë tranzicioni, po vjen drejt konsolidimit dhe drejt një stabilizimi, do të thosh, ose në një plan stabil të një cilësie të caktuar sipas standardeve europiane. Eurokodet janë standardet bashkëkohore që duhen implementuar dhe duhen marrë parasysh nga gjithë projektues shqiptar. Ne kemi kërkuar, ne kemi patur edhe punimet tona që i kemi të archivuar, punojmë në mënyrë permanente, pavarësisht se këto punime duhet hidhen në treg nëpërmjet pagesave ose pagesave që vinë nga buxheti i shtetit, ose pagesave që duhet vinë në mënyrë të ndryshme nga fondacione të ndryshme apo qoftë edhe nga kompani private. Ajo që ne konceptojmë për sa i përket eurokodeve është jo vetëm thjesht përkthimi i tyre në Shqip, por edhe përshtatja e tyre apo ngritja e kurseve të kualifikimit për adaptimin e këtyre eurokodeve që ato të bëhen të implementohen në trurin projektues të çdo projektuesi shqiptar. Kaq për sa i përket fushës projektimit. Një departament tjetër shumë i rëndësishëm është kontrolli i cilësisë produkteve të ndërtimit që arrihet nëpërmjet testeve që ne kryejmë në laboratoret tanë. Ne kemi një gamë testime shumë të gjëra dhe më i gjëri dhe më i madhi në Shqipëri, qoftë për nga standardi, qoftë për nga jetëgjatësia e këtij institucioni, këtu e 35 vjet më parë, por qoftë edhe për nga mënyra e shikimit për të ardhmen dhe nga standardet që ne po punojmë dhe po adoptojmë në laboratoret tanë. Ne i kemi akredituar këto laboratore në Drejtorinë e Akreditimit të Shqipërisë, por do të thoshja që testet që ne i kryejmë sipas standardeve europiane, pavarësisht se Drejtoria e Akreditimit të Shqipërisë nuk është e akredituar sipas standardeve europiane në një drejtori tjetër akreditimi apo nga Brukseli, në fakt që duhet të akreditohet. Ne këtë krahasim e kemi parë në rajon, do të thoshja jemi qendra më e mirë e testimeve laboratorike jo vetëm në Shqipëri, por edhe në rajon, në vendet e rajonit. Kemi parë këtë nga seminaret e ndryshme që kemi zhvilluar në Serbi, në Kosovë, në Maltëzi, në Maqedoni, në Kroaci, në Çeki, kemi qenë pra që është një vend i Bashkimit Evropian dhe jemi vlerësuar si institut për cilësinë e lartë të testimit. Pra, që do të thotë gabimi i vogël i testimit. Sepse ka disa gabime të lejuara, me fjalë që quhen gabimi jon
po thuaj është poshtë kufive të lejuar, që bëhet testim dhe është brenda standardit evropian. Çfarë problemi ka, do thosha për kontrollin e këtyre, Inspektorati i Ndërtimit që ka tagrën e saj për të kontrolluar gjitha kompanitë private eksportuese, prodhuese në Shqipëri, normalisht duhet të ketë një kërkesë llogarie më të lartë në një nivel teknik dhe më të kualifikuar për t'i drejtuar gjithë prodhuesit, gjithë ndërtuesit shqiptar drejt laboratoreve prestigjioze të Institutit të Ndërtimit. Ne kemi formatizuar këto laboratore dhe nuk është ashtu siç kundër mund të jetë, ose siç kundër ka qenë më para, që ka qenë i paorganizuar, jo sipas standardeve, është larguar kontakti i qytetarit me atë që kryen analizat. Pra, qytetari, ne kemi shmangur dhe kemi marrëdhënie të ftohtë me qytetarin, por sigurisht nuk mund të jemi larg abuzimeve, ne nuk mund të pranojmë apo sistemi që kemi ngritur ka larguar një herë për gjithmonë dëshirat e ndërtuesve për të marrë një rezultat që ata dëshirojnë, por marrin rezultatin real që del. Analizat e materialeve të ndërtimit apo çfarëdo qoftë bëhen në institutin tuaj? Jo, ligji thot, nuk ka saksione. Shiko, ligji ka disa probleme me fjalë. Ligji i ndërtimit në tërësi është në përmirësim e sipër, edhe sigurisht nuk pretendojmë që të mbaroj çdo gjë në këtë moment, por mjafton që të ecim në drejtimin e dur, dhe ne për këtë po punojmë, të ecim në drejtimin e dur që të rrisim këto standarde. Ligji thotë që duhet testimet e produkteve të ndërtimit duhet të bëhen në laborator të akredituar. Mirë, po çfarë problemi ka këtu? Ka laborator privat që kanë të akredituar disa testime dhe nxjerrin ose reklamojnë sikur i kanë gjitha testimet e akredituara. Ky është problemi, sepse privati kur shkon edhe e bën një laborator jo të akredituar tërësisht, nuk ka informacionin e duhur edhe ka një lloj abuzimi, s'duhet nuk ka njeri që edhe poshtë këtë. Ke Instituti i Ndërtimit nuk ndodh një gjë e tillë, s'ka se si të ndodhë një gjë e tillë. Ne kemi ofruar sipërmarrje Inspektoratit të Ndërtimit, sipërmarrje teknike, kemi bërë, ka patur momente që kemi bërë edhe kualifikimet stafit të tyre për mënyrën se si të kërkojnë rritjen e kontrollit të cilësisë së produkteve të ndërtimit. Jemi në punë sipër me ta, shpresojmë që të jemi më produktiv në të ardhmen, por do thosha që është edhe momenti që gjithë klasa ndërtuesve shqiptar të orientohet drejt standardit dhe jo drejt formatit letrës ku ka një testim formal. Pra, investitorët, garantimi tyre vjen nga testimet serioze. Një investim është i garantuar kur është serioz dhe kur e di se çfarë produkti përdor. Kjo lidhet edhe me komoditetin, me rritjen e cilësisë jetës së njeriut në mënyrë të tërthortë. Pra, deri më sot ka ardhur rritja e cilësisë ndërtimit ka ardhur thjesht nga kërkesë oferta apo nga ndjenja e luksit që kanë shqiptarët në tërësi për të qenë europianë dhe për të shkuar drejt Europës, por nuk ka ardhur nga kontrolli i rregullt dhe që i takon instancave të caktuara të shtetit shqiptar. Kjo është bindja ime për fushën e ndërtimit. E qartë, falenderoj për hapësinë që na kushtuat. Faleminderit juve.